Në rregull, as po thojna Guxhana, ai na të vazhdo punën të nas na olëm. Do, a di shko, a shko dallimi jon. Na lufton, lufton, po e kena një fan energjie të madhe që s'nolëm. Edhe me një moment s'kan çore pal shumë pesë, na se kena për veti. Unë s'jam të thon me i shërbyt drejtësisë me kop drejtësin, po thojnë. Jo, po ne s'u vim me kop drejtësin. Unë jam të lyp me po drejtësi për këtë qytetor të Republikës. Me pru drejtësi për këtë rost, për këtë rost. A di tash kanë me dol për rostet që i quajnë ana, edhe që nuk lëvizin kur. Kur prokuria s'merr asnjë lëvizje. Unë kam roste personale të mia. Ferizoi është i kriminalizuar me beton. Nuk kanë fëmijët asnjë hapsin gjelbërt. Komplet ndërtimet e egra në Ferizajna e janë një përbi një. Asnjë kriteri vetëm nuk është për cilë. E ki, i opin lijet me lisë për dërtim, lijet për planifikimin apsinu, nuk për... Kada lisë pa, kada vishë to, vishë to, vishë kështë shumë në nësi. Edhe Ferizoi, ko-kretor, edhe në kretor që vazhdoj me lëshu lijet dhe me kriminalizuje, me betonizu këtë Ferizoin, edhe prokuria e ko kitë dëshmit, edhe halo asë në veprim se ka bo. Mu që kjo me mjaftush me besu. Ti su një thu, një Ferizaj lisë, që qëtu banesa, Sukur që e kena një të tregu i gjelëbër, që e ka zonë djelën këtë qytetit, edhe e thu që e ka plëtson kriterit që s'ko asë rrugë me hi zjarëfiksi, një flokë me bo me ndodhë, që qytosë s'na ka ndodhë halohë, keni me kuptu masanej, një zjarë mrena, i shola kurës ndodhë, s'ko hapsirë me hi kamion i zjarëfiksave mrena, për që kjo krimi, edhe nuk intervenon prokuria, prokurort, Asë një levizje nuk e bojnë, nuk o për mu, është për mirëqenën qëtorve se e kanë hongër atë vend. Edhe sëtë vazhdoj me shu leku në letë shumë, se kamë në për veti, për që ta fmi që janë të rritë, që janë të betonizu, se s'kena ku mi qua të banesa, së një rëzojnë ama, do të me nëllë dikush, që kjo mos puna prokurorisë. Po, veç që ka dyshime për kontrata të, për kontrata të, themi, ku vrejen transakcione, dëllëvere, e tjera të negociuara nga nga gjepë krasnishë njeri ju i vetë vendosjes. A tu një të balafaquen fokte në gjykotë, si jam të tonë mësë balafaquen. Ka një kërkes për shkartimin e ti. Unë jam të kalëzu punën e prokurorisë, ti përdu pëse pesu në manë prokurorinë. Unë e për thamë e kanë kriminalizu një Ferizaj, kompleta dhe këtë Kosovën, ata së nërborë në asë një hapë, edhe ti më dhu mua, të qëkjë rast, po dyshohet që ka o dyshka. Në regull, ne vazhdanë. Vesh drejtësi po dojna. Jo, është sënë bi drejtësin, më pas taj po cilësohet gjua e pushtetën ndaj sisteme drejtësis. Shkabe është sënë bi drejtësi, kur të thamonë që e kanë kriminalizu Ferizojnë, e këtë qëtëtorë dhe shuinë, ti më thu, e, s'ku zomë, shënë mu prokurorinë, që me papurën e vetë. O, prokurorinë, nuk jam pegamera, o ti shëqës. Arrestimin a gjep krasnicit, kur ti tha që o bë nga blerimi supaj, që më të në të bë Gjashtë orë i kam i bo banes, kotër i thët lej park, i banë dhejtë kejtë banes, s'ko hapsirë gjelëbërt, kremë është aji. Do në morë që më burë, këti po më thu mua... E vërtit është. E vërtit, që kjo prokurori i pra është? Që kjo prokurori që të morë edhe me Nagipin, edhe me këtë rostet tjera, edhe me Astrid Dehorin, edhe me rostin, kur ka ndesh me shpolli vizën vendudu se organizot kriminale, terroriste, që ta janë, që ta pëm thu besoj, mosë që tu i naturnuna, E shuaj njerëzit ta, nuk kanë mjë përshë, për se s'ko reformë, se s'lonë me bo reformë. Një të bëzë që jenë në prokuri, ishë bëtë jetë se... Cënën reformë, i qënë njerëzit e vetë? Jo, njerëz që dojnë me përrupë drejtë për këtë venë, se ato mërë dhejtë do që kanë dekë, që kanë dekë drejtë si. A të përse onë ishë lufta këtë venë me Sërbinë? Jo pëse na, i në konë Sërbë shqiptorë, përse ka posë pa drejtësin dhe i tyne, se ki Gjermanë dhe Francës që jetojnë Zvicër. Nuk e vroshë njënjë tjetërin, jetoj në poshë me njënjë tjetërin. Në kam bo pa drejtësi. E tash kanë dek njëzë, ndo ngërë dhe, sot s'ko drejtësi. Që kjo ka pëmë, që të në atë me luftu, që ta prokurorë se pojmë punën e vetë, në kushtoj neve me jetë e me mirë qene fëmive tunë. Ti pëndu besoj, unë po dhamë keqo, o shumë keq. Kajtë është okej sistemi drejtësi. Së është okej, nuk është okej, po fartë meta. Si mund të Qasje t'ilo se një besim blanko nda një personi të mrua në një... Se kena besimi blanko, vishem du të thonë që qëta njerëz që ti po thu nuk o regull që janë të bo, të njejtit janë të të arrestu një njeri. A mon merë këtë më falja rruva, më bëqë këtë që ja pa të në arrestu.
Hashimi, ai... Hashim Recepin. Hashim Recepin. E patën lidh, patën bo spektakl njërin e qëtën e ngrehen zhag. 260 euro kena pagu dashurilem se do li pafaqshëm. Po, është e vërtet. Dhe jo vetëm ai. Kosova pagu shumë dashurilime ndaj njerëzve që arrestohen. Prandaj, kjo dashurilime paguën pi padrejtësisë që u bën këto sistemet tona që i kena. Dhe e këtos duhet me mbrojt, janë se ku të balafaqumi, unë e ti kamë në akushtu dhe mua tyre. Shumë prej tyre janë politikan, që janë konë të arrestume, të paraburgosën, e fund tash i kanë fitu rastet në për gjykata, e në për kompensim, o, të këgjëkëja të tjera. Edhe pronë të ka dole pavajshme, shka më thonë. Smoj, ade, smoj me bo që debat me ty ma. Në këmoj, kur thu pronë, mu ma ka bove deputeti, ka dole pronë të pavajshme, po ka dole, shka më thonë. Keshë të orë të dinë, janë pavajshme aje. Që aty do të me përfundu dhe botin, nuk mujna me shku mani, vishë unë e më banë rrasë... Ka akuza, po? Për që arrestimin Agep Krasniqit lidhët me këtë rrasin e Martin Berishaj dhe ka opozita e kini po, pra e cilësën si mafi energetike, pra një lidhje që mund të qejtë tek një mafi energetike. Sko mafi energetike. Soperon Albin Kurti me mafi, këta e din kështë dorë të Republikës, Artone Rizvanulli është një ministre që nuk ka pjesë asë një mafisë, këtë që ka bo, përfshi këtu punën e modhët të Albinit, Cavens Kryministrit, Presidentës, Zonjës Gërvalla, Zotit Peci, Rizvanoli, Zotit e Koramurati, është minimum qëtëtore që me posë një energji sa më të lirë. Asti pore, nuk i nga te morë, këti nga te këtu qëtëtore, qëta su ne binë kërkan. Këta e kanë morë një rrugë gabushme, po më duke për më nga qitë njëve të korupë. A qëmi u ka aty në kontrat e kanë balafaqimin në gjykot. Kanë me po ditën e dritën e ty në gjykot. Më lirë është shit. A ne, apo do me thonë në fajtura? Po s'po them. A su s'po tham? Mirë. E jalon... Në të mzakon njështë së rasë, është kur ka dyshime, që ka bën? I kërkohet prokurërisë, ta kry punën e vetë. Mund të qëjtë të dorheqa të shkarkimi. Si që ka pasur une... në disa rasë, edhe pse të shumë e unë e ku po tham që s'jan të kry prokuria punën e vetë, 100 rasë të që i kum quane. Ti më thu... Po mirë, dhe tash, a ti amnistojmë kejtë ta që janë potencialisht korruptuashëm, se se ka kry prokuroria punën. O, shëq. A të thujmë kështu? Pa, ti amnistojmë të gjithë edhe... Qërdi? Urdhëni, korruptohëni sepse prokuroria së të kry punën. Jas, kush për thotë, zbana shtu.